They 2-0 Nation in a very, very close affair, but they did show some good signs in the process, and I'm excited to see if they can continue that today up against the likes of One Win. Now, One Win, let's have a look at them first, since we've already seen it BNE. One Win, they are 28th in the world right now, and they've made up of Travis, Deco, Nickelback, Forrester, and Boomin. They should be coming up in just a moment. But yeah, One Win, there we go. They've got the coach of brain right now, which I think is very appropriate because that's exactly what you need in order to be a coach. You need a big brain. Now, these guys have been doing pretty well recently. They've won their last 4 games. Yes, they've not been against the most strenuous of opponents. Yes, they did take a loss against the Chosen Few, but the Chosen Few... Përshëndetje, vazhdojmë në turnirin e CCT-s, pra seria e tretë në East Europe. Tashmë kundërshtarët e BNS, siç e pam edhe dje në tabel, çerek finalja që do të mbahet sot, do të luhet këtu në këtë best of 3 janë kundërshtarët One Win, ekipa nga Rusia, me një paraqitje shumë të mirë, sidomos këtu 3 muajt e fundit. 5 janë Nickelback, Boomish, Forrester, Travis dhe Deco, snajperisti kundërshtar. Lojtar shumë i dalluar dhe paraqitje të mirë që ka tregu për ekipën e tij. E kemi pa ndeshjet e fundit, një statistikë nga 5 kundërshtare e rusëve One Win, 8 lojtë e tyre të mbajtura deri më tash kanë arritur me pas fitore në të gjitha këto ndeshje me rezultate bindse. Gjitha këto prej tyre best of 3, pra në rezultat 2-0 për One Win. Afër 80% win rate. Ekipa kundërshtare mapat më të dallume prej tyre pra janë Vertigo, Nuke dhe Overpass, përqindja mi 60%. E po ashtu mapa Ancient, sot jemi kundrejt tyre. Shpresojmë që BNEA me vazhdu me fitore këtë çerek finalet. Jemi në gjysmë finale ku na presin ekipat kundërshtare 9 Pandas apo ekipa Prizi, pra me emrin e tyre të ri, lojtarin Nikotos, transfer prej Fnatic, Altex, Refresh, TMB dhe Tops. Një peshe e re, line-up i ri nga ana e tyre. Nëse arrin fitore pra me One Win, do ndeshemi me 9 Pandas apo ekipën kundërshtare 9 Prizi. I shohim edhe mapat. Pik, BNEA me Ancient, ekipa kundërshtare One Win me Vertigo, kurse Decider është mapa Inferno. Në Inferno nuk është një map që po adhurojmë tashmë si BNE në lojën CS2, por që shpresojmë ta përmbyllim këtë best of 3 në rezultat 2-0, sikurse edhe dje ndaj ekipës së Syrson. Presim pra 2-3 minuta që të filloj edhe ndeshja mes BNE dhe One Win. Ju urojmë sukses ekipës sonë. Gjitemi sa më lart në World Ranking, sepse vendi i 42 nuk i ka hije 5 son BNE. Shumë shpejt do t'jemi live me lojën Bad News Eagles One Win. Deco is a fantastic youngster, a really solid player. As you can see, 1.26 rating, 1.20 impact, and that's over a very large amount of games played. One Fletcher on the flip side, and even KD, which is funny enough to see, 994 apiece, looking to improve upon that today, I'm sure. A 1.06 impact rating, 1.06 2.0 rating, and a 1.09 impact rating. But not really even a scratch on what Deco's been able to deliver. Now, Juan Flatro, before Devil Walk, used to be posting 1.2, 1.21 ratings, but now that Devil Walk's come in and provided a little bit more structure, Juan Flatro does not play as flashily as he used to, and I'm not sure whether or not that's taken a little bit of his personal confidence away. I'm not sure if it's just the major buff, but he's definitely not been anywhere near as impactful as he used to be, and instead we turn to the likes of Rigon, we turn to the likes of GXX.
And as much as Juan Fletcher is still a very competent fragger, still a very impressive player, the team aren't necessarily reliant on him as he used to be, but it would be nice to see Juan Fletcher show up to his absolute maximum here. Now, I have been informed we are waiting for a player from One Win. I can keep rambling for a little bit more if needs be. But yeah, who's my favourite for today? Well, I've already said that One Win should be taking this 2-1 in a reverse sweep. That's not to say Bad News Eagles definitely can't make a splash here. That's interesting. The last time I casted One Win must have been all the way back at the start of the year. I was casting with Travis, which is fun because One Win have a player called Travis. If you don't know Travis, shout out to him. But as I said, Hayes should be coming around in a moment. But yeah, if that One Win player has not connected to the server yet, I think in that case we're going to throw to a very short break. But we should be back within the next couple of minutes. So don't go anywhere, and I will see you then. Me 4 lojtar janë në City, One Win dhe vetëm një lojtar, Travis, në pozitën e Kevit. Rikon dhe Sener me nga një eliminim të shpejt. Travis në trade ndaj Gencet. E shojmë Travis nuk ndalet, kërkon edhe killin tjetër, vazhdon eliminim për Sinopsin 3 kundër 2, kjo situata është më gjithçka barabart apo jo. 2 kundër 1 i vetëm Travis. Triple kill deri më tash nga ky lojtar. Ende jemi në rrezik, e shohim Flatro që ndodhet në low HP. Në afërsi të pozitës së longut. Po ashtu edhe Seneri që kërkon eliminimin e Travis, nuk ka mbetur shumë sekonda, pika e parë për Bad News Eagles, një super kill i Flatrës në one tap, eliminohet Travis. 1-0 për BNI. Një play shumë i shpejt. E menduar kjo fillimisht nga Sinopsi që të vazhdonte me 2 lojtarë në cave dhe 3 në B main, pra një B split, por gjithçka ndryshoi në atë moment ku vazhdoi Përvoja me një rush direkt në B side. Vazhdoj me 4 lojtarë tashmë tek pozita e B mainit, i vetëm në mid si gjithmonë në Rigon. Kemi 2 EK-a, një Galil tek Seneri dhe double make ten play prej GX e Sinops. Ndoshta do të jetë diçka e ngjashme sikurse më herët me explode apo një rush ku do të lëshohen prej heaven në mid e shohim. Kemi edhe kontrollën e cave tashmë nga Flatro dhe Genci.
ku po futën dal nga dal në close range BMN janë dyshja Bumic dhe Travis. Pra pa tyre që shëndron edhe Deko. Pra është një full buy nga ekipa One Win. Shihet një M4 Hero nga Nickelback. Vazhdojmë aksionin. Bumic eliminon Senerin. Trade shpejt i sinopsit. Gjithçka barabart 4-4. Kemi edhe 1 minutë kohë drejt këtij raundi. Janë edhe ky push i Forrester. Tashmë me 5-7 ku ka arrit afrohet prapa në mid. Do dëgjohet shumë shpejt edhe sinopsi me C4 rrezik të përsinqen një miss shot nga kundërshtari Forrester në anën tjetër kundër përgjigja e Gencit dhe Rigon që nuk mungon në eliminim për lojtarin e As dhe në mid nga Rigon man. Travis tashmë i vetëm tek pozita e rejtë Deko që po afrohet dal nga dal tek lojtarët tonë, por nuk ja vlen gjithçka mbaroi. Por ekipën kundërshtare One Win 2-0, BNI një fillim shumë i mirë. Por djemt e ishën pra një lojë më e lehtë në City Side. Alright, Sneaky, how you been, brother? You been keeping well? Been a while since we've shared the mic. Edhe lojën ndaj Sirson. Një parashitje. Yeah, no, I think so. Lojë tejet e bukur e djemve. Yeah, absolutely. Duket se diçka ngjashme do të vazhdoj edhe sot me passion ton Bad News Eagles. E shohim Jaxi vetëm pran Amen. Kërkon një tjetër eliminim, ndalet Genci një trade nga Travis. Me 4 lojtarë ishin në lojë agresive. Ekipa One Win. Tashmë vjen edhe tërheqja prapa e tyre. I vetëm sinopsi ka arrit që të ketë kontrollin e Red Roomit, eliminon shumë bukur Forresterin, por Travis i saktë edhe në goditje ndaj sinopsit. Gjithçka e barabart. Flatro tashmë hap lojën. Ishte në ndim për Senerin me atë boost të kundërshtarit Deko. Eliminot edhe Travis, po ashtu i vetëm Nickelback. Ka me veten një Mac 10 dhe Molotov. Ka ngec prapa në pozitën e Citys, tashmë Nickelback e shohim është vetëm në pritje apo në hold. Por do një exit kill. Po në anën tjetër vjen edhe një lojë më safe nga BNI. Vetëm Senere që qëndron në site. Yeah, he's got full license, man. Kjo tërheqje prapa e dyshës e Rigon dhe Flatro. Nështë do të cilë probleme këto apo jo. I vëmendshëm Senere. E shojmë në lojë shpi. Ka mbet Nickelback nuk ka kohë për lojtarin rus. Përfundon edhe ky round 3-0. Avantazh është BNI. 3 roundet shpejta. I get what you're saying about the kill reward as well. Mac 10 is a laser beam in series, Nga so I'm surprised djemt. for the P250. Vazhdojmë me njerë me roundin e 4. Shohim tek Bumic aty, a do të vazhdojmë një drop për AVP, jo, e ka vendos të ketë një M4. Anën tjetër Jax, i përgatitur në rolin e tij. Vazhdojmë lojë shpejt. Në drejtim të Heaven, kalohet edhe pozita e Kevit tashmë prej Gencit dhe Flatros, më falishte Senere në atë pozicion. Eliminohet tashmë Flatro nga Nickelback. Pozita e Donat nga kundërshtari Nickelback. Vazhdon Rigon, shumë bukur hap lojën. Eliminohet Forrester. A do të ketë info dhe për kundërshtarin Deko, kuptohet vendodhja e tij, por që nuk arrin Rigoni të gjej eliminimin ndaj kundërshtarit Deko. Vazhdon sinopsi në kërkim për trade. Por ishte në një pozit jo dhe ashtë të mirë sinopsi. Kryu edhe hapësira kundërshtarit Deko që të realizonte atë triple kill. E shojmë Jax
Një tentim drejt kundërshtarit Travis nuk arrin ta zgjidhë eliminimin. Do e shohim Gencin, do të jetë pra një tentim për një save të AVP-s, por këtë nuk e lejon kundërshtarit Travis. Përfundon edhe raundi 4 pika e parë tashmë nga kundërshtarët One Win. Sinopsi që erdhe me një call për lojë të shpejt me dy lojtarë në heaven. Reagimin e Rigonit në mid. Bukur u afrua Bad News Eagles në pozitën e midit. Patën një full control, por Nickelback solli të lashë me eliminimin e parë, pastaj edhe kundërshtarit Deko. E shohim, nuk ka EVP në duart e tij. Deko do të vazhdoj bumiq në rolin e sniperistit, ndoshta është një ndryshim që nuk kemi arrit me pa më herët. E çuditshme kjo. Pozita e Kevit nga bumiq është vetëm në hold. Në këtë pozitë vazhdojnë Flatro dhe Genci. Arrin kaloj Flatro. Kemi dy lojtarë që futën në Kev tashmë prapa atyre dhe Senere bllokohet Bad News Eagles me një smoke tek pozita e Kevit. Përfitohet koha nga ekipa kundërshtare One Win. Tashmë është vetëm Deko dhe Travis në hold për B-side. Rikthim prapa. Rishemi pozitës nga bumish, por është GX me një super play. Eliminohet Travis e pama timing dhe një wall bang nga pozita e bananas nga Genci. Zener tashmë i saktë në kundërshtarin Deko. 5-3 në dy lojtarë. Më shumë janë pjeni në këtë aksion. 35 sekonda për shëndetet Forrester. Rigoni sakt për të smokut. Nickelback me një kundërpërgjigje nga prapa. Ishte një lëvizje shpejt nga Nickelback me atë push prej pozitës së donat në heaven. Tashmë vjen edhe të rreqja prapa në T-spawn. Kërkon edhe një kill tjetër këtu. Nickelback e që ndalet nga sinopsi. Shumë bukur sinops. I famshëm si gjithmonë Siqja. Eliminohet Nickelback, është bumiq që kam bet i vetëm. Ishte një gabim pra nga ana e bumiq që pam se si e lëshoi në mënyrë shumë të shpejtë. Pozitën e tij në cave vazhdoi drejtë në City. E që kjo i ndihmoi edhe Bones. Vazhdonte me dy lojtarë në cave, pra ishte Flatro dhe Senere, kurse GX me atë wallbang hapi lojën edhe për dyshën. Rigon dhe Sinops futën në B-side. E të ketë kontrol të shpejt pra në aksion Bad News Eagles. Por fundon edhe kjo round. Pika 4. Vazhdojmë me 5 EK-a jemi në këtë round. Nuk ka ndonjë EVP për Gencin. No, you're right. The power of friendship Ashma you through many a difficult time, Sneaky. Duart e Dekos, pra shihet edhe snipi. Sniperist shumë i shpejt. Kundërshtari jon Deko paraqitje fantastike në këto 3 muajt e fundit dhe 8 ndeshjet e tyre. Ekipa kundërshtare One Win me lojtarin Deko. Absolutely, they get the sticker money for both the team and the individual signatures as well. But everyone's like, oh no, BNE. Shohim po mblidhemi për në B tashmë Bad News Eagles. Një ekzekutim do të filloj këto pranë po mainit. Një trade i shpejt nga kundërtari Deko në drejtim të Gencit. 4-3. U eliminua fillimisht Senere ishte nga Nickelback e Travis si sakt me këtë MP9. Pra një play në close range. Travis në çdo round vazhdon me këtë stil të lojës. Travis pika e 2 tashmë për One Win, triple kill nga ana e Travis. And they're going to be able to stomach a full investment there. On the flip side, Një mundësi që 1.6k. One Win e shfrytëzoi shumë mirë në këtë round. E pam lojë agresive fillimisht në mid, e pastaj me double pick në heaven dhe nga pozita e cave-it. Ku arritën eliminimin e dy lojtarëve tan, GX dhe Sener. Vazhdojmë me roundin e 7. Vetëm Nickelback që qëndron në mid.
Well, you know, one haven't lost to CS2 Shojmë best of Deko three yet. në vend të bumish, pozita e Kevit, really? rrezik do t'jetë kjo Yeah, për they Genca. have Dhe flatron not apo lost jo? a single CS2 best of three. In Goditje fact, shpejt nga the Gjex. last best of three that they lost was Përshëndetet 8 weeks ago kundërshtari against Deko. Virtus Pro. That was the result. Origon në atë pikë ndaj kundërshtarit Nickelback. Origon që nuk dalë, double kill nga ana e shfulës. 4 kundër 2 në 2 lojtarë më shumë tashmë janë Beni. Çfarë playa duele të fituara nga këto single playa. E shojmë sinopsi në drejtim të kundërshtarit Travis dhe ana e tjetër Gjex në double kill ndaj Bumish, pika e 5, Bad News Eagles. Definitivisht çka kemi pa deri më tash, mapa më e mirë, Ancient, e sidomos këtu në T-side, Bad News Eagles nuk kanë të ndalur. Vazhdojmë njëre, pa humbur kohën, nuk ka ndonjë time out nga ekipa kundërshtare, raundi i 8. Loje shpejt nga flatro ka info për dyshën, Forrester dhe Nickelback por që eliminohen në mënyrë të shpejt nga Seneri. Super trade i qazës, tashmë Travis me change position në mënyrë shumë të shpejt nga B-side në default e shojmë në afërsi të Cities, gjinde Travis. Një tentim edhe nga sinopsi, kërkan eliminimin e kundërshtarit. Kemi 3 lojtarë të one win tashmë tek ai pozicion ku 2 prej tyre lëshojnë Cityn, vazhdojnë por në red room në dona tashmë Seneri. Pa më dhe Gencin me një pik pranë midit. Ashtë Gjex, eliminon Bumish. Gjithçka nën kontroll të Bad News Eagles, lëshohet Carlo. Loja shpejt nga sinopsi, ndalet prej Dekos. 3 kundër 2, por që nuk mjafton edhe koha. Por kundërshtarët one win realizohet ky save nga Travis dhe Deko. Pika 6 i konsideruar për Shqiponja tona. Super play edhe në këtë round. Shojmë sinopsin që po ndjek një lojë më agresive. Kalla një lojë më të shpejt. Kapiteni jon ashtë në raundin e fundit ma të reagim në drejtim të midit, ku pas eliminimit të flatros ishte Seneri, ai cili arriti në mënyrë të shpejt. Keta double kill qaza. Sinopsin nuk e ka ndërmend, vazhdoj me AK, ka një Mac 10, sepse kuptohet pra edhe ekonomia e pesës nga Rusia pro ekipës one win. Nuk ka mundësi të realizohet një full buy nga ana e tyre, vetëm ky double save nga dyshja Travis dhe Deko, pra i shojmë 2 fora dhe 3 pistoleta. Dyshja Nickelback dhe Bumish, pra janë full eco. Vazhdojmë me sinopsin në vend të flatrës dhe Gencit është Sinqa. Origon i vëmendshëm eliminon kundërshtarin Travis, por që Forrester është ai cili realizon trade-in e shpejt. E shohim vetëm Bumish, një plus i madh për Bad News Eagles, futën në mënyrë më të shpejt në B-side. Flatro me një bait pra smokit, Bumish në close range mes tij dhe flatrës. Nuk arrin ende ekipa jonë të futën në B-side, tashmë vjen një call tjetër nga sinopsi rrezik për Sinqen në under heaven, pozita kundërshtarit Deko që është një fail nga Deko në drejtim tek sinopsi. Opët loja, një rotate i shpejt për në side nga Bad News Eagles. E shojmë Nickelback, vetëm një USP, nuk ka rrezik. Apo jo, ka një eliminim Nickelback ende gjallë. Forrester tashmë me trade, 1 kundër 1. E vështirë kjo, por Gencin është bërë drop tashmë edhe C4 e shojmë. Vazhdon Forrester tek pozita e main e në drejtim që lëshohet tashmë edhe Genci. 30 sekonda të mbetura për Gencin. Do e shojmë, a do t'jeti i vëmendshëm për këtë moment nga kundërshtari Forrester Gjex. Jo, humbët kjo round, nice try, çfarë gabimi. Këtu në offside.
Vetëm një flash nga kundërshtari Nickelback largoi nga loja 3 lojtar të BNS. Pra e pam atë play agresiv dhe të shpejt nga Nickelback, që ishte vetëm me USB, por kjo hapi rrugën por bashkëlojtarin e tij Forrester, i cili arriti të realizojë atë triple kill në mënyrë shumë të shpejt. 6-3. Ky rezultat vazhdojmë me raundi 10. Tashmë live. Ishte vetëm një tactical timeout nga ekipa kundërshtare One Win. Vjen Travis me lojë agresive, solo pick në B-main. Vetëm një eliminim, trade i shpejt i Jax. SG play nga Sinopsi. Arrin eliminimin ndaj kundërshtarit Forrester në të lash është Oregon. Në të lashë nga Nickelback. Nuk ja mori mendja aty Regonit për këtë push. Por te i smoku tashmë Sinopsi vazhdon në anën e CT's. Me lojë të ngjashme sikur se kundërshtari Nickelback e shohim Deko ka ngec në pozitën e B-mainit. Çfarë timing për flatrën apo jo? Shpëton këtu flatrë eliminohet po me sport. Kemi kill ndaj Gencit prej Dekos. Një kundër dy situata, flatrë ende gjallë. Një nade aty në drejtim tek Deko. Shohim edhe bashkëtarën e tij Nickelback që po vjen nga pozita e Heaven. I ndihmon edhe Dekos tashmë Nickelback. Rrezik këtu për flatrën, eliminohet flatrë, përfundon edhe ky rond. Pika 4 nga ekipa kundërshtare One Win. 2 raunde kanë mbetur për pjesën e parë. Në këtë best of trash. Një ekonomi e dobët ku do të vazhdoj ekipa jonë me një half buy. Jemi të gatshëm për raundin e fundit. Kemi një play nga One Win me 3 lojtar në B-side, i vetëm në donat Nickelback, pozita e redrum që lëshohet nga Forrester, drejtohet tashmë për në A-side. Sinopsi i sakt me atë goditje prej pozitës së midit 4 kundër 3. Nuk ka info për flatrën Travis, i sakt flatro. Gjithçka para barta apo jo? Sinops. Ende gjall Carlo këtu, triple kill me vetëm nga një one tap por probleme këtu për Bad News Eagles i diftohet edhe Dekos. Gjyshja apo kush i diftohet. Shihet edhe frika e madhe që ka kundërshtari jon Deko prej Banesa apo prej Desert Eagle të Sinopsit. 1 minutë kohë për Rigonin. Vazhdon me lojë të shpejt tashmë Rigon bllokohet. Pozita double dorsit në B-main. Vrapon Rigon, nuk ka ndërmend të ndalët. Arrin të kaloj në Heaven, por më duket se Deko mendon se Rigoni është futur në pozitën e Kevit, kurse shfulja tashmë vetëse po arrin plantin e bombës në pozitën e offside. E shohim, realizohet ky plan. Një smoke. Drejtim tek donat nga Rigon. Do shohim këtë play, vazhdon, kalon këtë smoke Rigon. Mendon se ka kundërtare në pozitën e Heaven, por e shohim në minimap Deko që po lëviz në anën tjetër të mapës, pra tashmë është afruar në default position kundërshtari jon Deko. Nuk ka fare info për Rigonin. E shohim. Rigon super play nga Rigonit. Paktën mos shkoj huq. Ai aksion i bukur nga Sinopsi që pa më herët me vetëm një deagle. Triple kill. Vetëm nga një goditje siçja prej pozitës së midit. Fluturojnë kokat e ekipës kundërshtare tashmë tactical pause tjetër nga pesja e rusëve. Oh man, all right. Zori nga loja. Lojtarët e midit e pashto dhe Dekon, i cili arriti asgjeja double kill, por ishte shumë vonë. Por kundërshtarin Deko. Okay, but they didn't bring much more in than that. Pa me dhe Rigonin. I think there might have been some armor sprinkled in there as well, but still. Yeah, bit of armor.
Okay, well 4-7. Atë hapësirë që round of this first half, if one win loses, e shfrytëzoi në mënyrë shumë të mirë Rigon man. Raundi I fundit për pjesën e parë 7-4 jemi 3 pik në plus këtu në mapën ancient. Vazhdon flatro loj solo nga ana e tij, por që tashmë afrohet shumë shpejt këtu. Edhe kundërshtari Bumish eliminon flatron me një pistolet CZ. Në ndihma e Dekos për kundërshtarin Bumish, e shohim edhe Nickelback loj agresive nga ekipa kundërshtare One Win. Gjatë si famshëm. Eliminohet Nickelback. Gjithçka barabart 4-4. Tashmë tërheqje prapa nga Deko, ka mbetur vetëm Bumish në pozitën e bananas, ku afër tij qëndron në havën pra ishte Sinopsi, kurse Sener dhe Gjex po e vazhdojnë lojën për në A-main, ku në pritje për ta është Rigon. E shohim një Molotov nga shfulja, e shohim Forrester, pozita e tij e preferuar këtu në boost të A-mainit, por Rigon nuk vet këtu as letra, as kur gjo, eliminot Forrester 4-3 në një lojtar më shumë janë ekipa jonë. Një play me magji, do të vi shumë shpejt nga Sinopsi besoj, e shojmë C4 nga Seneri që vazhdon të bëj pritje në pozitën pranë midit. Është një call nga Sinopsi, por që tashmë Bumish tregoti I vëmendshëm, e shojmë Bumish ende në pritje për Sinopsin. 20 sekonda, rrezik I madh, po vazhdon Bad News Eagles në lojë për në B-side. Rrezik I madh për Sinopsin. Çfarë timing nga kundërshtari Bumish, apo jo Rigon me një fake aty, por I saktë edhe në këtë goditje. Bumish tashmë në pritje për Rigon. Ndalet Rigoni 2-2, gjithçka barabart. E shohim Jack shumë më afër smokit, por ishte në low HP. Bumish quad kill, është shumë afër të realizojë një ace këtu kundërshtari jon Bumish, që tashmë e realizon atë legjenda e navit. Përfundon raundi I fundit I pjesës së parë. Bumish super round nga ana e tij. Jem pika e 5 për one win. Shumë shpejt do të jemi në pjesën e dytë tashmë me Bad News Eagles. Ku do e shohim lojën e tyre në City Side kundrejt one win. And what a way for the IGL to end the half. Yeah, absolutely. It's what one win desperately needed going into their T side as well. It will just settle the team going into the second half. I do think B&E just overthought that situation, though. They could have even used Synopsy as a full flank coming through that B bomb side into A. But they already had 3 players very far forward in A main, ready to pounce on the bomb site and get that control. They had done the work to open it up, and then they decide to just get too cute with it. Vazhdojmë pa humbur kohë. No, not possible. Bumish me një smoke në pozitën e Bad News Eagles. Red Room. 4 shaj one win që po lëshon në mënyrë të shpejtë 3 prej tyre në pozitën e Heaven. Do të jetë një play për në offside është Deko në entry. E shohim në Beretas këtë play të Sinopsit. Vazhdon kërkimi për Sinopsin. Karloj saktë në killin e parë. Ndalin nga Deko. GX pro pa tyre. E shohim GX ende gjallë në kundërshtarit Deko. Një duel shpejt do ndodh këtu me Steel dhe Gencit. Eliminohet Deko 4-3. Nickelback me një jump shot ndaj Rigonit se nere aty. Saktë Bereta play. 3-2 tashmë kjo situata, po kjo aksion një shpejt. Flatro dhe Gjex, dyshja ku po vazhdojnë të bëjnë pik në pozitën e redit. E shohim Bumish me vetëm një kill, ende gjallë Travis. Probleme këtu po raundin e parë. Fitohet pika e 6 nga one win Travis. Oj, shumë e rrezikshme nga ky lojtar. 2 kills coming through and the assassin sticker is fitting. Në pistol rounds kundërshtari jon Travis. Tactical timeout for Bad News Eagles. Frustrated, no doubt. Një throw Calling their second tactical përket ati raundi. Second half begins. It's a pretty big momentum breaker for E pa themselves. kapshme kjo. Ishim në një lojtar më shumë. Travis u tregua shumë I shpejt. And now One Win are breathing down their necks. And keep in mind, One Win have been chasing Ancient throughout the entirety of the map so far. They've never really been in a comfortable position. Now they find themselves on the T side. This is their favored half.
57% win rate here on the T side. You couple that with the fact that B&E have been in some rough form lately. And you Përfundon tashmë edhe ky tactical timeout. Bad News Eagles vazhdojnë me full eco. Shojmë në 5 USB-a në ekipa jona apo jo sinopsin në një P250 kurse ekipa kundërshtare në rush play edhe në B-main edhe në banana. Forrester I vetëm. E shojmë, flatro që nuk ka info për kundërshtarin Forrester. Forrester e ende gjallë, por është gjek që ndalë kundërshtarin. Eliminot tashmë edhe Ginci nga Nickelback. Vazhdon one win. Me këtë lojë agresive dhe parazon rezultatin në 7-7. Let's not lie. I mean, it feels Rikthehet ekipa ruse. like a pretty shitty joke on paper, but I actually think it's quite a good one. Ka shumë edhe gjithçka po vendoset. Ndoshta në këto Let's go. raunde Leveled up here, sneaky one will now have në the pistol opportunity to get the lead. apo first rounds. It's a gun round coming through. You got the open play on GXX as well. They need to make a statement here in this first gun round. Me vetëm një gabim vogël aty. Raundin e parë japet mundësia kundërshtarëve one win. Që gjenë më shumë është edhe konfidencë. Tashmë arrin të kalojnë edhe pozitën e Kevit. Nuk ka lojë agresive nga B&E, është vetëm Gjeks në hold. E shojmë, flatro në pozitën e longot. Se nire që vazhdon prej pozitës së short, rrezik do t'jetë kjo për sinopsin sepse ka 3 lojtarë në drejtim të tij. Apo jo, sinopsi aty, double kill. Një super spray sinopsit, 4-3. Që I ndihmon shumë ekipën son. Shohim një late game, pra, po një flank tu nga kundërshtari Forrester, por I vëmend shumë flatro. Eliminot Forrester, pra pa ti që qëndron Nickelback. Nickelback u po shëndetet edhe ky nga flatro. Travis I vetëm kuptohet besoj vendodhja ati, sepse ishte ai cili arriti atret me kill ndaj sinopsit. Vjen senere me full info ndaj kundërshtarit Travis. Vazhdon qaza I vetëm në pozitën e Cities. Tashmë Gjeks në ndim për seneren. Shojnë Travis që ende kërkon ndonjë kill për djem, por Regon I shpejt me atë push prej offside. Eliminot më në fund Travis pika 8 për Bad News Eagles. Absolutely, and that 8th round, an elusive round, finally netted in their favor. Sinopsis që nuk fal. They still have money for a buy here, and they sort of have to go for Ekipën one. kundërshtare 1.4k, just evening out the economy at the very least. Ishte I Maybe vetëm drop him over a për që pistol. arriti No, Forrester, bëj një buy damage yourself. të madh në drejtim të Bit the cloth. treshës. And as he wipes himself Ndodheshin off, pra it's në actually Red into Room. the P250. Vazhdoj me sinopsin përsëri, një Molotov në drejtim të midit. Gjohet kundërshtari Bomic. Ishte vetëm një fake shoot nga ana e tij, sepse është I vetmi që ka një pistolet, kurse 4 shot tjetër e one win me AKs. Gjeks këtu që mundohet ta gjejë një eliminim, ishte një miss shot. Katroi sakt ndaj kundërshtarit Deko. Shojmë Dekon që është eliminuar tek pozita double doors. Duket se kemi edhe info për C4 apo edhe për lojtarin Travis. They're thinking, okay, maybe that means there's going to be more space. Jiggle peak tashmë flatro në short game scenerin sikur se më herët pozita e ngjashme po ashtu edhe Gjeks që vjen në këtë pozicion me M4 e shohim që ka arrit bëj change weapon me stil dhe sinopsit. Carlo në vetëm 19 HP. Po mblidhet për në B-main këtu ekipa kundërshtare. Në entry vazhdon të jetë kundërshtari I parë Forrester. Kemi info tashmë nga Seneri. Në pillar play do të jetë flatro. Gjeks në ndim Seneri aty, por që është Nickelback me një double kill të shpejt dhe Travis me eliminim ndaj flatros. Shohim Nickelback 30 sekonda për kundërshtarin. Vazhdon rrugën e tij për në Heaven. Në Red Room është sinopsi ku blokon pozitën e kundërshtarit Nickelback, e lëshon atë moment sinopsi pozicionin e tij. Çfarë timing këtu përfitohet për lojtarin Nickelback. 10 sekonda lëshohet për në donat Nickelback. Kjo do të jetë rrezik I madh. Kemi në lojë shpisin që tashmë kuptohet loja Nickelback. Vazhdon sinopsi me lojë agresive në City.
Leaving it so late. Maybe he collected the kit, so the extra Eliminot sinopsi shumë shpejt nga Nickelback. when it comes through for the retake. Vazhdon Rigon prapa tek pozita e City's. E që tashmë Nickelback e kupton këtë play të Rigonit, nuk shihet në omen, Rigon nuk shihet në donat. Lëshon një smoke aty, humbët raundi. Ishte shumë larg, dysha jon drejt kundërtarit Nickelback, e që kjo i dha mundësi bëjë një loj. Lëvizje të shpejta nga Nickelback. Barazohet përsëri rezultati nga ekipa kundërtare, one win, 8-8. That's our second one versus 3. And another 4K to Nickelback's tally. As bad news Eagles, there was just no way they needed to throw theater. They had every advantage coming into the tail end of it. I mean, they even had Synopsy watching middle with an AWP, but he just gets një timing e pa në gjithë në minimap aty ku Synopsy atë moment Nickelback ishte në heaven, lëshoj komplet pozitën e Red Room. Jo e shpejt tashmë në bësajt nga ekipa kundërtare, one win. Vazhdon Forrester dhe Travis, elimino tashmë dhe Seneri dhe GX. Pra pa që shëndrën është Rigon. Forrester që arrin ta shë Rigonin me atë jump drejt në City. Etëm një eliminim nga Bad News Eagles, pra është Synopsy hende gjallë Rigon. Vazhdon Rigon, tenton, është vetëm një dink në kokën e Forrester. Arrin të dalin në avantazh tashmë ekipa kundërtare me një pik. 7-2 anti-eco for BNE and they lose against the Pistols. Shohim edhe lojën anti-eco të ekipës kundërtare, one win që po e vazhdojnë me këtë lojë në drejtim të bës. I want to say the first time on the map this is the lead for 1-1. Yeah, I believe so. BNE had a pretty confident start. GX ka rrit bye-bye AVP. It was 6-2. Një tjetër round që po vjen nga ekipa kundërtare, one win. E shohim me tre lojtarë janë A-main, vetëm Bumi që qëndron në afërsitë të Kevit ku do të bëj push për të smokët këtu Bumi që Rigon i vëmendshëm. Eliminot Nickelback. Forrester në Rigon, Flatër tashmë probleme për Flatron apo jo. Ka rrit futet brenda në Cave, Bumish, por lëshohet komplet pozita e bës. Është vetëm Deko që qëndron pranë C4, një plus i madh që është bërë drop edhe bomba këtu nga one win, e kjo do t'i ndihmojnë ndoshta Bones. Apo jo, eliminot Genci, Bumi që kërkon edhe killin tjetër. Vetëm një eliminim Bumish ndaj Gencit, tashmë tresha jon në pozitën e default në A-side. Bumi që vazhdon lojën e tij për në Red Room, kurse Deko lëshon komplet pozitën e A-main dhe afrohet për në mid. Do e shohim se çka do ndodh këtu në këto 40 sekonda. Flatro në afërsitë të A-mainit, në default kemi Senerin, kurse në donat është Synopsy. Rrezik këtu për Sichen, ka mbetur vetëm në 22 HP, Flatro i saktë në Bumi, i vetëm tashmë Deko. 30 sekonda. Ndoshta e pa mund që të fitohet ky round nga Deko. Shohim edhe pozitën e C4 ku është bërë drop. Një molotov aty që përfitohet edhe koha pra nga Synopsy. E largohet tashmë edhe Deko, 10 sekonda, nuk ka kohë, do t'jetë ky rezultati barabart përsëri tashmë nga Bad News Eagles. Nuk ka kohë për kundërshtarin Deko, do t'jetë vetëm një save. E po aty Rigon filloi me një kill të parë në pozitën e A-mainit, pastaj edhe Flatro me atë push. E po një timing me stil dhe Bumish. Kundërshtari arriti të futej në cave, por Flatro doli tek pozita e Bananas dhe shumë shpejt. E gjeti edhe killin e tij në drejtim të kundërshtarit. Një tactical pause tjetër pra. Tactical i dytë këtu nga Devil Walk. That's an illustrious club to be a part of. Duhet kemi kujdes, jemi të vëmendshëm në këtë round, sepse po fitohet ky round atëre shumë shpejt do të jemi në 2 pik avantazh këtu Bad News Eagles. E shohim ekipën kundërshtare në 4AK dhe një Mac 10 tek lojtarin Nickelback.
Hopefully we got I'd about like- 70 years, but That's on my bucket list as well, mate. We'll make it happen one day. It's written in the stars. you coming to LAN with me today? Today? Yeah, we got the Epic LAN 40, the 20th anniversary. Vazhdojmë me 3 lojtarë, jemi në pasajt i vetëm sinopsin në donat është Rigon. I reckon if you start Në anën walking tjetër down ekipa the kundërshtarë market- të I might make it vëmendshëm next për një Thursday, B-split. next E shohim dyshën Nickelback dhe Travis, që kanë arritë futen në mënyrë shumë të shpejtë në Oh, yeah, cave. I've heard Loj defanzive dhe nga South flatro. Africa's a pretty gnarly Dëgjon, place. dyshën aty është Seneri që arrin të ketë duelin e parë. Flatro shumë bukur, elimino Travis. 4-3 në një lojtar më shumë janë Bad News Eagles. Deko në fate të smoko do t'jetë ky play nga ana e tij. Forrester vetëm në hold janë ekipa kundërshtare. Flatro aty. I was going to say playing for info, but that's going to cost him his head. Në shkollët Flatro. They're not getting torn apart by 3 kundër lions 3. right now, they're getting torn GX i apart. vetëm në pozitën e longut. Ekipa kundërshtare The Eagles are që getting vazhdojnë në poached cave from that. One win me continues dyshën to Pumis apply dhe pressure Forrester to në Peter. B-main They ende në like hold what Deko. Peony are doing right now. Në anën Double tjetër push double down push mid, as nga long as they pozita get e shuffled midit a bit prej quicker Sinops than dhe they are Rigon. right now, this could 40 sekonda, completely GX. dismantle one win, Ja merr especially mendja if they get Gencit them from që the club, but they're taking it so slow. po futen I dal nga dalja understand dhe why, kundërshtarët, po pra but it's tashmë all like ndëgjon a edhe GX at the moment, and he's gonna need smokat. some alleviation from Një this nade, pressure. ke The nade paktën closed up the smoke, 2 but it's still sekonda early veshën to këtu get Genci on the Sinopsi top. shumë bukur, So it's eliminot a Pumiq. massive skill fest. Tërheqje prapa Sinopsit, kemi Rigonin që ndodhet prapa ati. Arrit bot plant edhe bomba tashmë nga dyshja Deko dhe Forrester. Do e shohim këtë round. Loj defanziv aty nga Genci. Rigon në trejt për Sinopsin. Lëshot Rigon me loj të shpejt do B-main. Rigon man, double kill. Pika 10 për Bad News Eagles. Është për plant bomba nga one win, do t'jetë një mundësi për një tjetër full buy apo jo 2.8. I mean, that round lives and dies with the skirmish in towards Ekonomi so many bodies littering the floor. tek dy lojtar Nickelback dhe Deko. U besoj do t'jetë një half buy. Tjetër mundësi e letë për pënen. Si e ceka dhe më herët, pra, ti afrojmi të realizohet pika e 11. Për ekipën tonë. Shohën për në amen 4 lojtar të ekipës kundërshtare one win. Shohim këto përgatitjen e tyre për një realizim të ekzekutimit në drejtim të offside. Rigon në temple, në red room kemi Sinopsin. Shohim Rigonin e lëshon pozitën apo jo ndëgjohet tashmë. Kjo lojë e kundërshtarëve nga Rigon man. Në hold është prej pozitës së temple Rigon. Vazhdon Rigon. Ka një spray në drejtim të ekipës kundërshtare. Një miss shot nga Rigoni apo jo vazhdon Rigon. Rigon double kill. Është ende gjallë Rigoni. Eliminot Deko prej Senerit, vetëm Forrester këtu në default position. Seneri me një super flick. Double kill nga ana e qasës, pika 11 tashmë për Bad News Eagles. And that's a big problem because now look at what that means for their money coming into this next round. Now they have a decision to make. What do they do? Super flick i Senerit. Nuk lejoj kundërshtari Forrester. This is also what I was talking about. If they Kit. lose this round here without a bomb As vetëm një kill në ataksion të shpejt për retake nga ekipa jon Bad News Eagles. Vazhdojnë në full buy tashmë one win, por e shohim janë në 3 galila një AK nga kundërshtari Forrester dhe Travis në Macten. Është një default play nga ana e tyre, shohim tashmë me një lojë më të qetë. Kundërshtarët one win, dy lojtarë janë në mid, dy të tjerë në B-main, kurse në banana qëndron aty Travis. Lojë agresive nga Bad News Eagles, ndëshkohet Flatro. Shpëton Seneri në half HP, tërheqje e tij prapa. Tashmë janë në një plus. Oh my god, is that the ACDC? Ekipa one win. Listen, you just GX. didn't have the vocals for me to realize. Në pozitën Sorry. Yeah, that's fair. e dur këtu pran kevit. Ne shohim Bume që Either way. arrin të afrohet, një timing për Gencin jo i mirë. Forces GXX back. That was all by design. Unfortunately, Me lojë defanzive këtu GX. capitalize on that. Seneri po ashtu, janë në të njëjtin pozicion dyshja. Okay, GXX, this is an important one. Veç apo Deko është ai cili realizon këtë kill për te smoke, çfarë lojë edhe nga Travis. So much damage on the Mac 10. Forces Synopsis and Rigon into their hobbles.
Travis nuk e ka ndërmend të ndalet. E shohim tashmë sinopsi kundër përgjigje e saktë e Sinqes, double kill I shpejt. Provoj për një ninja ndoshta sinopsi, por që është e pamundër kjo sepse e shohim Bomic me një rotacion shumë të shpejt vjen nga prapa tek sinopsi, tek pozita e Red Room, pika e 10 për kundërshtarët one win. E provoj në atë aksion, pra një lojë agresive Bad News Eagles me flatrën dhe Senerin nuk ja dolen. Far from it now that they win that round actually, because you look at the money for B&E, they've decided to go all in and it makes sense. They've got që kjo mos na kushtoj edhe shumë utility on 3 of your 5 players and you only have a Digo and Rigon, so this could be the turning points in the game. If one win me shpejt këtu nga one win, 4 lojtar për në Amen, I vetëm Bomic në mid. Eliminot sinopsi nga Nickelback. Rigon që është ende gjallë, por jo dhe shumë gjatë. Forrester I sakt në Rigonin. Flatro tashmë që nuk ka fare info për lojtarin Nickelback. Probleme këtu për B&E. Nga duhet një save paktën nga Seneri Genci, shumë bukur eliminot lojtari Deko nga qaza. Vënd largot për pozitës së City Seneri, por Travis e shohim Travis ka arrit që të realizoj 22 vrasje apo 23 këtu edhe me Gencin. Barazot për sëri rezultati tashmë nga one win, 11-11. Not only that, but they only get 24 probleme që nga ai raundi kaluar, pra. That means no ato Mektena dhe Galila arritën me hap për site ekipa kundërshtare one win. They've been chasing it throughout. Sure, there was a brief moment they had the lead at 9-8, but it was just for that one round. Do vazhdojmë në full eco, vetëm Rigon që ka një Deagle, do të provoj Rigoni prej pozitës së Redit në mid, kur që në anën tjetër e shohim një lojë agresive tjetër, tashmë prej Sener, Flatro dhe Synops, eliminot Sinqja nga Nickelback, Bomic që ka arrit futet në afërsi të midit, gjen edhe killin ndaj Gencit Bomic. Eliminot Sener dhe Flatro. Rigon të paktën ka një kill me këtë Deagle. Drejtim të kundërshtarin Nickelback. E shohim kërkohet tashmë Bomic nga Rigon. Por fundon edhe kjo round. Pika e 12 për kundërshtarët one win. Travis is having a hell of a game, man. 24 kills right now to his name. We've played 23 rounds of Counter-Strike. He's averaging more than a frag around right now. The only player to supersede 20 kills here as well. One opportunity in regulation for one win to finish off the job I fundit and rob B&E of their map pick. Por bënen që të shkojnë në overtime apo për ekipën kundërshtare one win ta gjej fitoren. Synops me Gjex në setup tek pozita e midit. E shohim Senerin që është afruar tek Flatro. Tashmë jemi me 2 lojtarë në afërsi të Kevin dëgjohet për një reload aty qaza. Në anën tjetër Forrester dhe Bomic dal ngadal bëjnë clear gjitha angle në afërsi të Amenit. Travis me një molotov të hedhur. E shohim Travis me një jump. Kupton aty pozitën e Sener dhe Flatros. Kemi një wow banga, dysha Sener dhe Flatro. Travis që nuk ndalet. Arrin bëj një damage të madh tek Flatro dhe Seneri. Përfitohet koha me këtë smoke të hedhur. Flatro dhe Qaza. Janë 2 lojtarë Nickelback dhe Travis tek pozita e bananas. Prapa atyre Deko në pritje për ndonjë push në B-main. E shohim me AVP play, gjendet aty Deko. Rrezik tashmë edhe për Flatron. Deko që eliminon Gencin. Nickelback dëgjon hapat e Flatros. Por tërheqje prapa prej pozitës së Kevit Seneri. Problem në
Në zgjim të hapave, e pam një rikthim prapa të sënirit. Por në pasaj nga pozita e Kevit përfundon mapa e parë. 1-0 për kundërshtarët. One win, do të vazhdojmë me mapën e dytë. Shojmë edhe tabelën e turnirit tjetër të CCT's. Nëse do të arrim trikthehemi ndaj ekipës kundërshtare One Win, atëherë do të jetë një plus i madh sa i përket pikëve për World Ranking. One Win kanë arrit me siguru një pozitë në renditje 28 në tabel të AGL TV's. Në të shimi në mapën e dytë, pas një pauzë të shkurt, kthehuni 5 ose 10 minuta.
ma pik. Pra gjithë e dini nga ekipa kundërshtare. Një map jo aq i preferuar prej BNS. And they're going to try and get the job done with the Glocks alone. In the meantime, Synopsy on the dastardly dual Berettas lining himself. Shohim Synopsy tashmë I vetëm në pozitën e as, pra në afërsitë e gepit me Berettas. Janë me një call për ekipën tonë që të kenë kujdes për në B-side. Pikërisht me këtë strategji, po e vazhdojnë këtë round one win. Fillon aksioni, Deko që arrin futet në mënyrë të shpejtë në Evan, kundër përgjigje Rigon dhe Flatros. E shohim Rigon prej pozitës quad aty, e Flatro që realizon një double kill, por kemi një kundër përgjigje dhe nga Bumic dhe Nickelback. 2 kundër 2, Rigon eliminohet prej Bumic, Gjex I vetëm që ka mbet gjallë, por jo dhe shumë gjatë aty Bumic e plotson këtë round të parë me një triple kill të shpejt. Pra ishte një B-split prej ekipës kundërshtare me 3 lojtarë në B-main dhe 2 të tjerë në heaven. 1-0, 1 win. As we do see B&E drop the ball. Have you noticed the tendency here in CS2 now on the CT side? If you lose the pistol round, it's almost always full eco. Obviously with MR12 you don't have that same sort of runway or room for error. Play shpejt, play agresiv në drejtim të rampës, por në A-side Forrester që hap lojën nga ekipa e tij. Ka një kill në drejtim të Synopsit, Gjex që mundohet me një lloj të timingut ta gjej të paktën një eliminim. Ndalen aty Flatro dhe Sener, I vetëm Rigon prapa në B-main push. Eliminohet prej Bumic, 2-0. Vazhdojmë raundin e tretë. Okay. I mean, I think that's what Cloud9 used to try and bait everybody that he was potentially going to be joining the team. Mund të shohim diçka ndryshe prej BNS. Edhe se shumë e vështirë në mapën Vertigo. I think it was, yeah. He's saying last Christmas and everyone agrees this man has the voice of an angel. Është mapa më e dalluar nga one win përveç Nukës dhe Overpass. Me 80% win rate, me 90% kanë mapën Vertigo. Vazhdojmë me Rigonin. Gjenja eliminim me Rigon. Do shta një gabim I vogël këto. I duaj vazhdonte me pritje ende Rigoni e gjeti një kill, por ndalit shumë shpejt Rigon, gjithçka barabart 4 kundër 4 me 4 lojtarë ishin atë pozicion ekipa kundërshtare. Shohim tashmë rikthehet Forrester dhe Nickelback, ka me vete edhe C4 në afërsitë të midit. Ndihma e Dekos dhe Bumic, ku do të lëshojnë një Molotov. Por në gap aty largohet Flatro. Shohim Flatron Nickelback tashmë me një kill ndaj Synopsit. Hapat loja për në B-side I vëmendshëm Seneri. Pozita e quad, rrezik të përçazëm, por të paktën gjeni edhe një kill, double kill I shpejt I Senerit. Dëgjohet edhe në heaven tashmë Flatro. Bumic shumë afër tij, 30 sekonda. Një Molotov për në City që të përfitohet koha për kundërshtarin Bumic. Shohim edhe këtë backup të kundërshtarit tjetër Forrester. Forrester eliminohet nga Flatro 1-1. A do të fitohet ky clash nga Flatro në drejtim të Bumic apo jo? Arrin shef Flatro Bumicin këtë close range. Një super lëvizje e Flatros. Fitohet tashmë ky clash. Pika e parë për Bad News Eagles. Shohim edhe një ndryshim pra mes Rigonit dhe Flatros. Flatro do të jetë lojtari I as tek pozita e gepit, kurse Rigon në ndihmë për Senerin. Si ishte më herët Flatro. Shohim, a do të ketë një tjetër Vertigo këtu, me një tjetër paraqitje BNE-ja apo jo. Një aksion I shpejt që ndëshkon dyshën Rigon e Sener nga ekipa kundërshtare, pra Travis dhe Nickelback që arrin të hapin lojën në drejtim të B-s. Shohim një Molotov këtu në drejtim të Synopsit nga Flatro, vetëm një eliminim nga Sinqia. Trade I shpejt I Forrester, 4 lojtarë në atë pozicion nga one win. Rrezik
këtu për flatron, nuk arrin të gjejt pak të një kill. Travis në double kill të shpejt dhe Deko në përmbyllje të raundit. Në drejtim tek Genci pozita e e-box. 4 raunde të përfunduara tashmë. That looked like the Saturday fun team playing. Me këtë lojë agresive që vazhdon nuk ndalen ekipa ruse. One win. Një timing jo të mirë në drejtim të Senerit dhe Rigonit. Në fillim ati aksioni pra në pozitën e B-main. Ashtë më të drejtuar për në A-main ekipa kundërshtare. Kanë vetëm një stil të lojës explode. Kundërshtarët one wing këtu deri më tash në vertigo. Një flash i hedhur aty nga ekipa jon me një stack në outside për që përfundon shumë shpejt edhe ky aksion. Pika 4 për one win. Yeah, that really irked me. I didn't see any reason for them to be going for that in the slightest. As you said, yes, they still had site control at one point, and yes, the MP9 could still take the opening duel, but after winning that and getting traded, just run away, boys. There's no need. Bumic Get absolutely hammered in the next round because it was a arriti me u transferu right now. There's a reason one win chose to start on this në team. one win. They like E që tashmë po krijon një ekip so they don't mind finishing up on it. rrezikshëm këtu Bumic. Është një ajgjell Eternal fire to 16-14. shumë i mirë. On land not too long ago, and it's not like this team has gone through many changes. Atë kohë dhe navi të pandalshëm me bomblën e Rusis. Aksioni i parë që po zhvillohet ishte në A-main Jax i sakt në eliminim tek Forrester. I vetëm Forrester në atë pozicion të rampës. Shohim Rigonin avërsi të B-mainit, shumë bukur Rigon. Një solo pick i tij, por që në mënyrë të shpejtë arrin eliminimin e kundërshtarit Travis. 5 kundër 3 në 2 lojtarë më shumë janë Bad News Eagles. Rrezik për Gencin aty, eliminohet GX për pastille dhe flatro dhe sinopsi nga dyshja Deko dhe Nickelback. Ishte edhe një sulm prej B-mainit nga lojtari Deko. Në mënyrë shumë të shpejt pam një triple kill nga ana e one win. Tashmë me dy lojtarë janë në B-main ekipa kundërshtare dhe vetëm Bumic që vazhdon lojën e ngjashme tek pozita e midit qysh nga fillimi i mapës vertigo. 30 sekonda. I vetëm këto Rigon nuk ka fare info për bomblën. Arrit edhe plenti i bombës tashmë i vetëm Seneri. Ka një eliminim ndaj Bumic. Është në lloj HP qaza e shohim. Ende gjallë por në 40 HP vazhdon me këtë aksion apo një tentim të retake-it Seneri. Deko pozita e quad Nickelback tek pozita e Nexus. Seneri lëshon një smoke. Përfundon edhe ky round. Nice try prej Senerit. Ishte një reagim i shpejt përveç pozitës së midit. Ishin edhe me dy lojtarë në A-main dhe B-main këtu. Ekipa kundërshtare vjen edhe taktikali i parë tashmë nga ekipa jon. Një ekonomi e dobët sa i përket këtij raundi që po e presim të vazhdojmë me një half bye besoj. Difficult to come back from, especially in MR12. They just haven't been winning rounds they needed to have BNE. They haven't. Shihet tashmë edhe kundërshtari Deko me një Mac-10 në duart e tij përgatitur për lojë të shpejtë. Lojtari Deko. Or boot camp or something similar. Yeah. I mean, there was even just too many fights being taken in that previous round when you're in the 5v3. A do të kemi lojë të ngjashme për në B-main apo do të jetë një rush play për në offside. And the player bridge sort of peeking, poking, prodding in middle. It's not necessary. Lon raundi. Yeah, it's a bit of a yikes from me. That's where I'll put it. Dosën të gjitha pozitat e mapës këtu. Ekipa one win shohim atë edhe sinopsin i sakt me këtë one tap të Douglas. Një sinopsi rrezikshëm me këtë Desert Eagle. Improving on this tally. I have very little faith in them to convert the round.
In the meantime, one win. Ndalet kundërshtarit Deko, në anën tjetër zhvillohet aksioni në afërsitë të Bimenit ku eliminohet shumë shpejt aty Rigon. Nuk i mbetet edhe shumë kohë Rigonit. Nickelback offer Senerit këto një timing jolla që mirë. GX. Një kill Genci vazhdon GX një damage i madh te kundërshtarit Travis, por e përfiton kohën më herët me Glock. Në tjetër edhe Bumi që eliminon Synopsin tashmë I vetëm Flatro. Did you just say he is the rough that crafts the Mac them play Flatro jon. I feel like that's such a horrible thing to say to somebody. Imagine. You ain't the diamond, mate. You're just the rough that turns the person into a diamond. That's your purpose. Vështirë ma pa vërtetë. Oh, no, don't make me sound that the rough part of the sandpaper. That's all you are. Ekipa ton mbetet ende gjallë Flatro. Shumë edhe ndjekjen që po vjen nga prapa prej Bumiq. Arrin shumë shpejt asgjë dhe killin ndaj Flatros. Pika 6 tashmë nga kundërshtarët one win një dominim. Thonë ti side. Prej 5 nga Rusia. But he knows his margins. And well, bad news Eagles, they're running out of theirs. Yeah, hey, you don't know. Maybe I was talking about the meter lab edhe equipment that's really expensive and craft diamonds. Tashmë vjen edhe mundësia tjetër, por një rikthem ndoshta me ndonjë aksion të shpejtë bënes me Senerin e Gencin që vazhdojnë me push në pozitën e midit, por e shohim ekipa kundërshtare të fokusuar për në ramp apo play, eliminot Flatro prej Forester. Synopsi në close range. Yeah. Me kundërshtarët e tij siç ja to buy them for your engagements and your wedding rings. They only Kui release like vetëm 5% of the supply to artificially keep them. tjetër edhe Bumi so që afrohet në rare. gap. Dysha tjetër që largohet prej rampës. If you came here for CS, you're Menshëm Synopsi teaching you economics now. barazon këtë situatë në 4-4. Lëshohet komplet edhe B-side tashmë nga ekipa jonë. Shohim Senerin në atë off angle pranë midit. It's like watching him run pop dog every round. Prapa dhe Rigon në ndim tashmë të Senerit. E Travis. Një timing por fiton kohën këto Travis. Triple kill e Travis. How are they ahead again? It's crazily good from Nuk ka të ndalur lojtari nga Rusia Travis. Coming on to Vertigo. They look like the one who had it in the bag, but they don't just have the bag at this point. They've run away with 100 grand from the bank vault as well. Yeah, and with only, I think it was 64 health when I ran the Vetëm numbers. GX Only është 64 gjallë points of health between AVP. 4 players. 4 of them added E together. Përvoja të setup ekipa jonë me 2 lojtarë tek pozita e midit, pra ishte Sener dhe GX. Well, he's not going to make a full HP individual. Gjithçka filloi në atë aksion. They close the door in on him. They're hunting for him right now. Drejtim In fact, për në it's kind of offside. funny, Deco is in his proximity. Kundërshtarët one win. He might stay alive here. Forester që arriti shumë shpejt asgjë killin në Well, there we go. Flatron. He'll carry the orb through, but the problem is the scoreline. Duan deri në fund me një fake. Forester dhe Bumiq, konsinonën tjetër erdhi edhe tërheqja e shpejtë e Travis për në basajt ku me një timing arriti ta gjej edhe killin. And I mean, I've not opened chat because I don't have the bandwidth for it. It's been rough out here. Rigon, Sener e pashtu edhe Synops në heaven. Supposed to have moved out by now. No, next month. Një all by, po e përcjell në këtë round bënen një save i AVP-s prej GX tashmë në half HP Genci tërhiqet prapa. I can't say Në pozitën e bës, rikthehet për në City, në afërsitë e tij gjendet edhe Seneri. Shohim Synopsin ku kërkon një tjetër one tap ishte shumë afër kundërshtarit Deko. Vazhdon aksioni këtu në med shumë bukur GX, eliminot Nickelback, Bumiq që kërkon një trade. Më pasive e Bumiq, apo jo, Seneri këtu në full blind, arrin killin. Në dy lojtarë më shumë tashmë bad news Eagles. Është pozita e Nexa se Rigon. GX që vjen në ndim për Rigonin. Vazhdon të bëj pik nga pozita e default afro Travis. Travis që kërkon e ende Rigonin në fund të gjen killin. Ka ngec tek pozita e Wood. Që në fund shpoton Travis, janë 50 sekunda këtu për ekipën kundërshtarë që nuk do të tërhiqen prapa, do të vazhdojnë deri në fund për B-side. Eliminot Genci. Sener aty me kundërpërgjigje por është Travis për sëri në triple kill. Forester në Synopsin. Pika 8.
Ekipën kundërshtare 1 win. It's a disaster of the highest order. I mean, listen, it was an eco round for BNE, but again, they were in a winnable position. They've been in a number of winnable positions here on Vertigo so far that they haven't been able to convert. And now Deco has a P90. Yes, you heard me correctly. Deco has a P90 out of all weapons. One of the best cilin in the world. Tashmë Great rifler. sigur se 2 raunde më herët prej ekipës kundërshtare me lojtarin Deco në P90 play. There's a restart coming. He says, I'm just going to play with them. Por do të kemi një restart të raundit, shihet një problem teknik pikërisht tek lojtari Deco. BNE in the meantime. You can tell the mood's a little more sour. You can tell there's a lot of chatting going on. Are you allowed to chat before a round restart? I reckon. Rules? I think at this point, like in the online realm, it's something that's so difficult to police. Yeah. Even if you do have an admin and TeamSpeak, I think, you know, it's something that's more important on stage at LAN where, you know, maybe the coach can hear what the casters are saying through the speakers and you've got one team who's focused on the tech issue while the other team is focused on talking about strategies. Rregullot ai problem teknik. You're less concerned about it, to be honest. Well, in the meantime, it gives us about a minute more to talk about whatever the hell we want to. So, I mean, what are your that's a dangerous game. Kemi një lojë shumë të vështirë këtu. Në mapën Vertigo që të rikthehet apo të menaxhohet edhe nga Bad News Eagles. That's one of my favorite sayings is there are no boundaries within limits. So, that's important. Na duhet ajo fitore në mapën e parë. Plans for Christmas. Esports wise, just doing a local event coming up this weekend, Girl Gamer. Not sure if you've heard of Girl Gamer. Në Vertigo, they're running a South African. Looking to delete your Facebook account, but not sure how? We're here to help. I'm Jessica from TechBoomers.com, and in this video, I'll show you how to delete your Facebook account using the mobile app on iPhone and Android. Now let's get started. Win rate. To begin, open the Facebook app on your smartphone. Then tap the menu icon in the top right corner. Sa i përket Scroll down to settings. Vertigo, pra mapa më e dalluar. Then select the account center. Really exciting for me. Under account settings, select personal details. Then tap account ownership and control. Rikthehemi tashmë pas rregullimit të atij problemi teknik. Then select the account center. 8 me një, Under raundi account settings, 10. select personal details. Një tjetër play që po vjen nga Tap deactivation or deletion. Gjenci me AVP. Then select the account you want to delete. Choose whether you want to temporarily deactivate your account or permanently delete your account. Then tap continue. Deco. If you like, you can indicate the reason why you want to delete your Facebook account. Then tap continue. Në drejtim të gepit e gjenat kill tek flatro e shojnë pozitën në sandbags nga Genci. Ka një trade këtu tek Deco por ndalet prej Forester GX. Facebook app on your 4 kundër 3. It's all good for one win. It's all good in the hood. As BNE on the flip side, maybe not so much. Synopsy, we're going to need to see something flashy here. Që afrot tek pozita rampës Rikon tenton eliminim tek Bomic por ishte një flick shot kundër përgjigje e shpejt nga Mubish. Takes down Boomich eventually, swings onto the bomb site. Saving is not allowed. Double kill, apo ishte vetëm një kill, falni prej senerit. Pika 9, përfundon edhe ky round nga 1 win. Yeah, it's like there's someone in the back lines who's, you know, just making sure anybody who retreats will lose their life out. You must commit for the motherland. There is no retreating. It's crazy. It's crazy. A 1 versus 3 with practically no hope in hell, no money in the bank either. Committing to death, 9-1. 1 win are just dominating BNE at this point. And Deco says, yeah, just I want another P90. This is... Fillon edhe raundi tjetër halt by. Vetëm një famas prej Rigon. Yeah, they're freestyling. Tashmë ka vendos I'm not much of a freestyler. Ja, pozicion tjetër. Vazhdoj me hold aty shumë bukur Rigon. Eliminon Travis, po ashtu edhe Synopsi me një one tap tjetër me këtë Deagle. Gjen killin tek kundërshtarit Deco Synopsi. Tashmë rikthehet të dyshja Bomic dhe Nickelback në drejtim të A rampës prej midit ku në pritje për ta vazhdon të jetë bashkëtari Forester. Pra do ta përmbyllin këtë aksion deri në fund me një execute në A-side ekipa kundërshtare. E shohim Synopsi në hold dhe flatro prej konektorit dhe pozitës headshotit. Në City kemi Gencin, kurse në B, Sener dhe Rigon ende pa lëshu sajtin apo pozitën e tyre. Synopsi double kill, një tjetër headshot, tashmë në kokën e Bomic. Kundër përgjigje loja agresive që po vjen me throw të fleshave për te smoke-ët.
Ndalët sinopsi 4-2. Është ende gjallë këtu Forrester dhe arrin ta dëgjoj edhe Rigonin me atë rotate të shpejt. Realizon atë kill. Shojmë flatron që është në rrezik të madh këtu flatro prej Nickelback. Gjex nuk ka fare vision për lojtarin Forrester. 2-1. E vazhdojnë pritjen për senerin dyshja Forrester dhe Nickelback. Vazhdon aty qaza. Eliminot Forrester, Nickelback me full plant të bombës në backside. Seneri kërkon një kill për te smokut. Nickelback working with all the information right now. Okay, Seneri drops a Molotov në drejtim të heaven dhe ky smoke për në connector nga Seneri. Do të vazhdoj me full diffuse, por do t'jetë kjo e vështirë për qazën sepse i gatshëm bëj pik është edhe Nickelback. Nickelback tashmë i vëmendshëm pika e 10 nga ekipa kundërshtare one win. Afrohemi edhe tek raundi i fundit të pjesës së parë. Bonez dhe one win team. Double AVP play do t'jetë kjo round prej sinopsit dhe Gencit. Dhe 3-4 flatrës Senere Rigon. Tashmë një round tjetër, një aksion tjetër që po vjen prej one win. Loj shumë e shpejt në drejtim të B-mainit nga treshja Travis Deco dhe Nickelback. Në mid është në hold Bumish, kurse në A-ramp vetëm një fake prej Forrester. Ishte një nade edhe në drejtim të flatrës. Në mënyrë shumë të shpejt. Shohojmë aty Rigon. Nuk kemi kamera në fokus të bës. Tashmë vi me aksionin Rigon i sakt, por që Travis lojtari që krijoi probleme ndaja këtu në mapën Vertigo, po ashtu edhe në Ancient. Travis super parashitje. Përfundon pjesa e parë, shikues të nderuar, 11-1. Vetëm një round për bënen. Yeah, it's a disaster. I mean, compared to what we saw on Ancients as well, back and forth, toe-to-toe throughout the entirety of the map, a 13-11 scoreline, one win, winning it in the death. Here on Vertigo, though, it's been a complete contrast, the most stark contrast possible between two maps played one after another. 11-1, and at least 4 rounds in that half, being that they lost. They had a numerical advantage at one point, at least 4. Apo një lojë qetë, një default call prej sinopsit. Vetëm Rigon që jep kontaktin e parë tashmë në A-ramp. Kemi në crane, pozita e crane e Dekos, futet tashmë dhe sinopsin në B-main. Është Travis këtu. Nol aty Senerin dhe sinopsin flatro me një duel mes Forrester dhe Nickelback, ku kemi trejtin e lojtarit të fundit. Gjex e Rigon kundrejt Dekos, Bumish dhe Nickelback. Arrihet shumë bukur ky kill nga Genci në drejtim të sniperistit tjetër Dekos. Shojmë Nickelback vetëm në hold është për Genci. Nickelback i sakt në këtë goditje, kërkon edhe killin e Rigon. Shojmë një change të pistol nga Rigoni, nuk mbeti edhe me shumë pluma ato Rigon në atë duel të shpejt. Përfundon edhe raundi i parë i pjesës së dytë, 12-1. Tashmë vetëm një raundi duhet one win që ta përmbyll këtë best of 3, kurse Bonez 11 raunde rradhazi. No, this isn't just about whether you're good or not. This is about being mentally checked out. This is about not playing the game, the way you're supposed to, because there's something else going on. Maybe you're frustrated, emotions creeping. It's not like you're just making mistakes now, man. Kanë arrit pas plentit të bombës që të kenë një full bite të ekipa jonë, vjen edhe një kontakt. So rough to see. Mes djemve dhe kundërshtarit Forrester. One of the funnest teams to watch, just not pitching up here on Vertigo at all. Nickelback me një pozicion. If they lose one more round, they will lose the series 2-0. Position tashmë për ekipën tonë. Shojmë edhe zoomin e tij direkt në kokën e flatrës. Nickelback që vjen me një lloj të vizionit. Arrin atë kill ndaj Gencit, tashmë një tentim prej Forrester shumë bukur flatro.
E gjen killin ndaj kundërshtarit Forrester, Deko me një headshot të shpejt I vetëm Rigo 1-2. Pozita në under heaven prej Bumic dhe Trevis që është shumë afër konektorit. 20 HP për Rigonin Bumic me një jump kupton gjithçka. Përfundon pra ky best of trash. Shikoj të ndëruar ishte turneu I dytë të radhës I CCT's, do të kemi edhe 2 paraqitje tjera si ekip invite në raundin e 16. Presim se përket lojve se kur do në banë dhe infos të bënes. Unë personalisht vazhdoj me postimin në Instagram dhe keni grupet e bënes në Facebook. Mos harroni për juve që keni fillu me lujtë në Face-it. Cëse dësh keni këtë klanin e gjocit, mundën e mu bo join apo subscribe me lujt me shoqni qysh luni normal, vetë se është mundësia tjetër edhe me fitu naj thik Face-it pointsa edhe naj skin tjetër. Ju falenderit shumë për suportin e madh edhe për mu personalisht edhe për BNN që po vazhdoni me bo ende. Besoj ekipa jon I duhet shumë punë këto në lojën e re, pra së dësh jo edhe një fillim shumë I mirë. Nuk ka ndonjë info të sakt për turnirat e radhës, por që CCT-ja zakonisht fillon me 4 evente ku 2 prej tyre I përfundoi Bad News Eagles me humbje në rundin e 16, tashmë edhe në çerek finale. Presim edhe 2 invite tjerë. Për çdo info mbesim me postime direkt për orë se kur do të bëhen ndeshjet me cilën datë dhe në cilën orë. Respekt për juve shqipe tona. Shihemi herën tjetër ku presim një bëne me paraqitje më të mirë. Faleminderit edhe një herë krejtëve, dashni të madhe për juve. Respect. Going to be a prolonged break. We will be back with the pre-game in about an hour and 20 minutes or so.